Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se u gjej. Në programin e sotëm do të flasim sërish për një ngjarje të dhimbshme, për jetë të humbura prej COVID-19. Vazhdon ky virus të marr jetë njerëzish dhe në fakt sot do të sjellim historinë e një personi të njohur, të njeriu i cili në fakt fillimisht ka qenë i angazhuar, më pas aktivist dhe së fundmi kryetar i shoqatës rome, disutni Albania në Korçë. Me siguri të gjithë e njihni, e keni parë shpesh herë në ekrane, gazetarët sa herë që duhet të kontaktonin për çështjet e komunitetit rom, ishte gjithmonë ai përfaqësuesi, gjithmonë i gatshëm, gjithmonë i gjindshëm për të ndihmuar edhe për të informuar. Pikërisht zoti Arben Kosturi, për cilin sot me keqardhje ne duhet të ngushëllojmë familjen, familjarët e tij, të dashurit e tij, sepse është ndarë nga jeta prej COVID-19, pikërisht pra infektuar me COVID-19. Ne sot në fakt do të kemi të ftuar në studio për të folur për të vajzën e tij. Vajza e tij është një gazetare të cilën ju keni gati më shumë se 10 vite që e shihni çdo ditë në ekran, në programin e mëngjesit të televizionit Klan, Aldo Morning Show. Ajo është gazetarja nga Korça, Engji Kosturi. Le ta presim në studio. Engji, mirë se erdhe, dashur. Jam e kënaqur që kam në studio, po vjen keq që takohemi për këtë. Është kjo arsyeja e parë, le të themi, që ti vje në studion time, edhe pse do të kisha dashur që ndoshta më herët ishim bërë mbar edhe të kishim takuar këtu. Të bëj ngushëllimet e mia për babin, më erdhi shumë keq. Faleminderit. Të shoh të ngarkuar, Kjo është për mua. Po, tani në prag pandemie. Nga Korça? Nga Korça. Thupra është nga Korça. Thupra është nga Korça, pra Shkorta. Komuniteti rom është një nga ata që e kanë ruajtur me shumë fanatizëm Thuprën. Falenderoj shumë, do të jetë një kujtim shumë i bukur. Shoh edhe disa fasha, flamuj, po do t'i shpalosim pak nga pak, kështu që mund të ftoj të ulesh. Faleminderit. Të reatohemi edhe të flasim, është një histori e dhimbshme për ty, me siguri shumë e vështirë për të folur, patjetër. Ja, po e vendos këtu. E vështirë për ty për të rrëfyer sot. Jam e sigurt që biseda nuk do të jetë lehtë. Ti je mësuar në fakt me televizionin, por këtë herë ndryshe nga çdo herë tjetër do të flasësh për një ngjarje, një dhimbje të madhe, të cilën e ndani aktualisht në familje. E kemi njohur të gjithë Arben Kosturin, kështu që përpara se të nisim bisedën me Engjin dhe rrëfimet e saj si vajza e tij, ne kemi përgatitur një material i cili bën një përmbledhje të CV-së së tij, edhe një herë aktivist dhe kryetar i shoqatës rome të qytetit të Korçës, disutni Albania. Le ta ndjekim. Arben Kosturi, aktivisti dhe gazetari i njohur nga qyteti i Korçës, humbi i betejën me COVID-19 2 javë më parë, duke lënë pas një dhimbje të madhe tek familja dhe gjithë kolegët e tij. Ai ishte një gazetar i njohur në median televizive dhe të shkruar në Shqipëri. Prej 30 vitesh drejtonte organizatën e komunitetit rom Disutni Albania. Aktiviteti i tij përfshiu me dhjetra dokumentar kulturor dhe social mbi çështjet rome në Shqipëri, si dhe një angazhim shumë vjeçar i cili vazhdon akoma me transmetimin e përjavshëm në RTS Korça. Ishte viti 2011 kur Arbeni solli programin e parë televiziv dygjuhësh në Shqip dhe në gjuhën rome me titull Na njihni, pastaj na paragjykoni, dhe më pas u quajt bashkëjetesë në integrim nën moderimin e vajzës së tij, gazetares Engji Kosturi. A ka le emisioniste ka diqen i rubrika info, i nevimata, kato GFDP, romantika no. Gjithashtu, prej vitit 2005, Arbeni në drejtimin e Disutni Albania ka mbështetur dhe organizuar koncerte me rastin e ditës ndërkombëtare të romëve më 8 prill. Arben Kosturi ka qenë një model i suksesshëm i angazhimit qytetar dhe intelektual për një shoqëri që bashkëton dhe çmon të gjitha kulturat. Të prehet në paqë edhe juve tironi edhe ta kujtoni. Koha është e vetmja që ndoshta do të mundohet ta qetësoj pak, ti for një kapak, edhe pse mungesën asnjëherë nuk ka për ta zëvendësuar, pa diskutim. Çdo ditë na mungon në shtëpi. Na duket sikur nga momenti në moment, sepse unë kisha shënuar në telefon babi zemërgjëri, sepse me të vërtet ishte shumë zemërgjër. Nuk ja prishte për asnjë gjë, asnjë njeriu. Çuditërisht kur para se të jepte shpirt, më shkruan një mesazh dhe më thotë
ti e damari im kryesori i zemrës. Dhe tani, kur flasim edhe bashk, më duke si gënjeshtër. Nuk e besoj që babi im ka humbur jetë. Më duket sikur nga momenti në moment do më telefonoj, do më çojë një mesazh, nuk e di, nuk mund ta besoj. Jam për gati 2 javë nga momenti i ndarjes së tij nga jeta. Si ishte historia e tij e Covidit? Pra, momenti kur u infektua, shenjat e para, më pas si rrodhi, kur filloi gjendja e tij të rëndoi? Të them të drejtën, ne me babin kishim marrë një nisëm, duke ndihmuar familjet në nevojë në disa biznese të ndryshme në qytet. Të dy bashkë shkonim në biznese të ndryshme, duke marrë nisma, ndihma. Mirë po, babi ishte ai që mbrojshëm shumë. Dhe unë gjithmonë qeshja me të, thoja që mos e mbajtë maskën, të trego dhëmbët e Floririt, sepse janë karakteristikë kështu gjërash, edhe kur u smur vllai në fillim, pastaj u smur mami, u smur edhe motra. Ai u bë doktori i familjes tonë, duke i bërë injeksione. Kur pastaj u smur veç dhe i thoja gjithmonë çdo mëngjes ku përgatitesha për në emisionin e mëngjesit të Aldo Morning Show, i thoja ju pini herë Covid, ai qeshte. Bëni një tampon, i thoja se nuk ju kushton asnjë gjë, plus që është e falas. Kur bëri tamponin, ai e përjetoi shumë. E mjekova në shtëpi vetë, 2 javë. I doli tamponi pozitiv, pra. Doli pozitiv, edhe nuk donte të hypte në makinën time, duke thënë që Engji do të ta ngjis. I thash unë, s'ka gjë, më mirë të më zere dhe mua. Pra, për të kuptuar, dua të di që ai kishte shfaqur simptoma dhe nuk donte të bënte tamponin. Jo, i kishte shfaqur Ishte ti që këmbgule që të... Po, isha unë ajo që këmbgula, mirë po, ne dinim që mund të ishte ndonjë virus gripale lehtë, nuk e menduam që mund të ishte COVID. Pra, qëndroi gjatë ai, le të themi, pa marrë mjekimet Të them të e drejtën Rut, menjëhershme që rekomandohen në përgjithësi. ka qëndruar 1 javë pa mjekime, Një javë pa mjekim. ka pasur edhe temperaturë, djesë të ftohta dhe neglizhenca e tij bëri që babi më ka lënë. Se thonë në fakt që bën diferencën ai momenti i parë. Po ndoshta nganjëherë edhe vetë nuk e ka kuptuar se ka marrë mendje që mund të ketë qenë Covid, mund të kenë qenë simptoma aq të parëndësishme sa nuk janë dukur si të tilla. Dhe filloi të mjekoj për sa ditë nga momenti që ai bëri tamponin ndodhi Për fatkeqësia? 3-4 ditë u mjekua me antibiotik, ultrakonten. Dhe ja bëja unë venoze. Mi kishim vënë edhe një vigon në dorë, ja bëja vetë. Mirë po shikoja që reagimi ti po përshtynë të gjak. Nuk po më pëlqente. Ndërkohë në shtëpi kishte bërë një trompos në mëlçi. Mbas asaj marrim mjekun e familjes, mikun e tij që e konsideron si vlla dhe vërtet e ka vlla, shefin e urgjencës të Korçës, Kujtim Shabani. Vjen ai dhe i thot ore Beni, po ti sikur ke pi raki, thot, se babi im nuk pinte as raki, as duan. Dhe çuditërisht këta që nuk pin alkool dhe duan nuk përdorin, janë më të prekurit. Dhe pastaj 3 ditë vajti, mbas 3 ditësh e çova përsëri për t'i bërë një skaner, ai ishte 88% i prekur 88. në moshkëri. Ishte edhe mjekja kur e çuam në spitalin Shef Qendroq, i tha, s'kam çfarë t'i bëj, tha do bëj të pamundurën. Mirë po që momentin që e kam shtruar babin që në datën 26 shkurt, ai janë të ushqim. Flisnim në Skype, më çonte mesazhe, më pyeste ke dalë në emision, më bëj një përshëndetje, fliste sikur t'ishte në momentet e fundit të tij. Gjithmonë më thoshte që po smura unë, ti e energjia ime, duhet të bësh shumë e fortë se ti e djali i shtëpisë. Pastaj në 14 mars, ditën e verës, i çoj një mesazh dhe i them babi gëzuar ditën e verës edhe pse je në spital. Gëzuar shpirt më tha, po oksigjeni im po bie. I kishte vajtur 77. Mjeka të ditë nuk ishte ditë e djelë, i telefonoj mjekes Klodit dhe më thot që okej, po i vendosi maskën e rëndë. Me 3 burime oksigjen, nga 77 i vajti 78. Në mbrëmje ajo ishte roje. Kur e takoj isha me mamin dhe me motrën. Edhe i them që pse na shikon kjo mjekja si për gjuna. Dhe ajo më thot motra, eme se të bëjnë sytë. Nuk ka do një gjë, do na kaloj.
Kur ditën tjetër i telefonoj mjekës, ajo ndërkohë po mjekonte babin për ta shëruar. Dhe unë duhet ta falenderoj shumë për këto 3 javë që babi im ka qenë atje dhe mjekët kanë bërë maksimale. Unë e dija që në fillim që kur kam çuar babin që nuk shpëtonte. Pavarësisht se mamit nuk i tregoja, qoftë edhe familjarëve të tjerë. Unë kam qenë vetë në ambulancë kur e kam shoqëruar. Dhe më tregonte që Endri duhet të bësh shumë efort, unë thoja ti do t'ja dalësh. Babi tim nuk ja doli. Nuk ja doli sepse kjo është një neglizhim që bëri babi im. Kjo që ndodhi me mua, nuk ja uroj askujt që nuk mund të ndodhë kjo gjë më tek njerëzit, sepse Covidi është përhapur shumë shpejt për të gjithë, sidomos po të vesh re familjet në nevojë, siç është komuniteti rom dhe egyptian, janë familjet më të prekura. Ku mbledhin kanaçe, hidhen në kazan mbledhin skrapin. Unë nuk e di, a ka Zot për ne? Nuk di. Shumë njerëz më thonë ngushëllime për babit, ai më ka dhënë aq shumë energji, sa unë dua të derdh lot, është e pamundur që të derdh. Kur shkoj në Varezat, më duket emri i tij logo, atje dhe them jo, nuk është babi im këtu. Nuk e besoj dot. Nuk e pranon dot. Ai ka lënë një letër, ditët e fundit, kishte shkruar një letër. Po. Unë dua të ma lexosh. Në fakt ne Patjetër. e kemi fotokopjuar sepse letra ishte shkruar dhe më pëlqeu shumë edhe në fakt ku ishte shkruar në Ishte një nga në- ato kartopicetat. Në kartopicetat, po. Që me siguri për ty do të jetë një kujtim shumë i shtrenjtë ajo, Shumë. ajo kartopicet me shkrimin e tij, edhe me mesazhin e fundit që të ka lënë. E ka shkruar sigurisht në gjuhën rome, unë do doja a mundesh të na lexosh Patjetër. në gjuhën origjinale në gjuhën rome? Breshana Shena, na shti Sarokovadive kaj diqela, o devla, putar të aka, e mdik hani ka kale manusha, but manusha kaj na shtin të oven sa stimjasar, gjivdipe gjasa, pan lea qencar o lea vena, mashkare amende, dikava but manusha kaj merena, je kur qeste, shov manusha merena. Me i sinon but lo shalo, qanava, ka jo dedh mangjela man pa shpeste, ka i të daf po but sa stipe. Unë doja që ta dëgjonim në gjuhën origjinale, sigurisht, por Shqip. në shqip patjetër për ta përkthyer. Në fakt, si ka qenë historia para se ta lexojmë në shqip? Babi ka qenë edhe instruktor i gjuhës rome, ku jepte gjuhën rome nëpërmjet abetareve, nga klasa e parë deri në klasë të 5. Ishte instruktor i gjuhës rome, ishte mësues dhe ditën e 7 marsit, ai e ka shkruar këtë letër në kartopicet, këto shkrime, dhe në pas i ka bërë fota. Ndërkohë ne nuk na kishte thënë, unë e urova babit gëzuar 7 marsit, ndërkohë që nuk e dija që më kishte bërë këto fjalë që ka shkruar Rudi, janë fjalë shumë prekste dhe shumë të dhimbshme. Çfarë ka shkruar? I kish shumë vite, por si kjo s'kisha parë. O Zot, çfarë është kjo katastrofë për njerëzit në këtë botë? Ajri që na mungon dhe ëndrat që vinë në korridoret e spitaleve, ku veç ankthi të vërteton. Virus i tillë që jeton rëmben dhe njerëzit nuk i zgjedh, po pyet i merr, miq të rom të thjesht pa emër, kjo botë të iku të merr. Deri tani nuk di akoma katastrofë në këtë botë, ku njerëzit gjallë hynë e dalin të vdekur. Në këtë jetë punë për familjen dhe shoqërinë, 2 metra nën tokë të ikun fatkeqësisht. Shumë, në fakt ka që një gazetar goxha i zoti në profesion edhe sidomos më pas edhe angazhimi i tij në shoqatën rome edhe zgjedhja e tij si kryetar ka bërë që ta mbrojë shumë edhe ta përfaqësoj densisht kauzën rome, egjiptiane dhe të gjitha komuniteteve më të veçanta. Por dua t'i referohem edhe momentit të fundit kur ti ke hedhur, ke shkruar një mesazh tëndi në Facebook edhe ke komentuar ose ke përshkruar situatën, është shumë prekës edhe shumë i fortë.
Me thënë të drejtën ishte aq i vërtetë sa të duket sikur isha aty dhe po jetoje çastet e fundit të jetës së babait tënd. Preferova me thënë të drejtën në ta shmangnim këtu leximin e atij mesazhi, po duket sikur ishe aty, je aty prezent për çdo që lexon atë mesazh. Momentin që diskutoj me mjeken, edhe me Niko Peleshin, se më ka ndihmuar maksimalisht, thot i çon mjekes një mesazh duke i thënë që bëj maksimalen për Benin. Zere si kur unë t'jem atje. Dhe mjekja thot nuk kam çfarë t'i bëj. Do t'a intuboj. Babi nuk arritën t'a intubonin, sepse me oksigjen 77 është e pamundur t'i intubohet. Të thjesht bëm një kërkesë i tha mjekës që të hynë të mami t'a shikonte për herë të fundit. Dhe dy emra që përmendte, më përmendte mua dhe mjekun. Sepse e morëm atë barë duke thënë që do të shërojmë, do të kujdesemi për ty, pavarësisht se babi ishte shumë i prekur në mushkëri. Dhe atë moment, nuk e di, motra më erdhi nga Italia, 2 vjet nuk ishte marrë një përqafim nga babi, dhe gjithmonë bënim disa lutje para se të flinim. Luteshim dhe unë kur mbyllja sytë më shfaqeshe babi me shumë tuba. Dhe nuk ka ria do t'i thoja as mamit, as motrës që unë përshikoj babin me tuba. E dia që kjo ditë do t'vinte kështu, por jo nga Covidi, nuk e besoja. Covidin e shikoja si një, si një show, nuk mund t'a mendoja që... Nuk i ke besuar në fillim. Fare, absolutisht. Tërkohën e pandemisë, unë kam dash ndihma, kam ndihmuar familjet në nevojë, si për energji elektrike, si për ushqime, si për roba, bashkë me babi. Dhe nuk e mendoja që mund të vinte vdekja kaq shpejt, ishte shumë i ri për mua. Për mua ishte shok, nuk ishte baba. Ishte jetuar shumë gjatë, patjetër. A ke ndonjë peng përveç pjesës që iku, kështu si iku prej Covidit, diçka e paparashikuar që nëse s'do kishte qenë kjo kohë që po kalojmë pandemi, do të kishte jetuar shumë i gjatë. A ke ndonjë peng nga kujtimet që Të rudina ai të kishte shumë fiksim për emisionin që bëja, dhe më thoshte gjithmonë që të Arian Xhani kemi shkuar tani të shfalosim traditën, sepse si që janë shqiptarët me kim, me flamur, me abetare, kështu jemi dhe ne. Dhe më thoshte, dua të shkoj në Rudina, po të kaloj pandemia. Dhe me vajzat e stafit tuaj, gjithmonë diskutonim që sa të kalon të pandemia. Tani unë jam këtu, se unë e di që më shikon nga qeli, dhe kam një angjëll mbrojtës, do ta kem gjithë jetën time. Ai më ka pasur idhull, çdo gjë që ka dashur babi, unë e kam bërë, e kam realizuar, kam qenë në evenimente shumë me babin. Duket sikur ti ke ecur në gjurmët e tij apo jo? Shumë. Duke ndjekur gjurmët e babait, i cili ishte vënë në shërbim të kauzës suaj apo jo? Shumë e vërtetë. Do të vazhdosh edhe ti je angazhuar në shoqatën rome? Po, unë jam aktiviste e forumit rinor jemi dhe ne. Disutni, pjesë e shoqatës? Po, e Disutni Albania. Sigurisht edhe në fushën e medias. Prej 11 vitesh punoj tek Aldo Morning Show. Në fillim e kam marrë kështu me sportivitet, mirë po tani ndjem si familje Klaurit. Edhe je, pa diskutim. Je një nga gazetarët më simpatike që ka pasur Aldo ndër vite dhe kam përshtypjen më të vjetrat aty, sepse je nga të parat fare, edhe që vazhdon të japësh kontributin tënd në atë program. Shumë simpatike, shumë origjinale, me histori të çuditshme, që sjell çdo mëngjes madje gjithmonë kam pyetur veten, kam thënë, a janë gjithmonë të vërteta ato histori që Enxhi apo gazetarët e tjerë sjellin, po ti i thua ca histori shumë interesante, tamam si prej Korçe, edhe këtë pyetje kur ta kem në program, patjetër do t'ja bëj. Me babin kanë qenë shumë e lidhur. Çdo mëngjes më shikonte si do grimohesha, çfarë do të vishja, sipas kohës më thashë mua kombino dhe veshje. Sepse nga ana në të shtunë duhet veshja. Dhe do të dërgoj disa lajme, më thashë mua me autja. Dhe mi dërgonte me autja. Edhe sot që ne të dy po flasim, unë kur jam vetëm në makinë, dëgjoj zërin e babit që më tregon lajme të ndryshme dhe më duket sikur ai është me mua. Dhe do jetë gjithmonë me mua.
A ishte i kënaqur dhe me siguri shumë krenar për faktin që ti je bërë gazetare, si ai, edhe tashmë prej vitesh pjesë e ekranit të televizionit Klan, apo jo? Po, Ta shprehte këtë kënaqësi? më shprehte gjithmonë. Mhm. Kam qenë Miss Korça, Miss Ballkani, edhe i thoja babi, po çfarë do bëj unë me këtë Miss? Më mirë të bëhem gazetare, se media është, i thoja gjithmonë, është pushteti i katërt. Po si do bësh? Po ku diu, të nisim, edhe filluan pastaj emisionet në dy gjuhë, shqipëromisht. Në ato programe ju keni qenë të dy apo jo? Po, të dy. Keni marrë pjesë kanë qenë programi Na njini, pastaj na paragjykoni. Dhe Sepse këtu është dashur një betejë gjatë, edhe një betejë e cila vazhdon akoma, apo jo, me Sigurisht. paragjykimet me të cilat ju përballeni çdo ditë, por që nga ana tjetër edhe ju përfaqësoni shumë denjësisht komunitetin, e prezantoni siç duhet, edhe duke luftuar çdo ditë me paragjykimet. Programi tjetër ose më saktë njëjti program i cili ndryshoi emër, Bashkëtesë në Integrim. E ka moderuar edhe Montra Daun, Ah. është Brikena, është e treta. Ajo është më zhiv nga mua, me shkathët, është pak kështu e zmere, por shumë simpatike dhe është shumë e zgjuar. Unë kam mbaruar për gjuhë letërsi, mirë po duhet ta kesh pak pasion dhe ekrani ka shumë sekrete. Unë them kështu që media është pasion e një profesioni. Qofse nuk e ke pasion, nuk mund ta bësh dot. Fut më mua atë këtë po themi për kamarierë, nuk e vi dot. Unë tërkohë flas me pasyrë, më duke sikur pasyra është publiku im. Do të flasësh gjithkohës dhe Tërkohë. sigurisht ke zgjedhur ekranin, një mikrofon përpara për të vazhduar për të folur. Cila është ëndra jote? Çfarë do dëshiroje ti në të ardhmen të bëje në televizion? Deri tani nuk është se kam menduar ndonjë gjë të posaçëm. Jam shumë e lumtur tek emisioni im, sepse unë Aldo si thoya gjithmonë që 17 jam vajza jote, orët në vim jam vajzë e babit. Dhe më kam mbajtur shumë afër. Kur kam filluar në fillimet e para, në 2011-ën, nuk e thoja do të fjalën urdhro. Aldos. Dhe gjithmonë kur shoqëri më thoshte mos e thuaj fjalën urdhro se nuk e shpër. Nga që në shtëpi flisim shumë gjuhën rome dhe ishte pamundur për të folur shqip ose fjalën anshënsor. Dhe Aldoja këto dy gjëra i di dhe këto dy Edhe sekrete. të ngacmonte, më se ngacmon. dhe Aldo ka shumë humor, kështu që di se ku ka pikat e dobta tuaja, apo jo. Po që e fillon ditën me energji. Kështu. Fakti që të ka bërë të njohur ky program apo jo si e ke përjetuar ti famën që të ka sjell televizioni, gazetaria? Deri dje paguaja që të isha e famshme. Bëja kalendare vet, bëja reklama të ndryshme, kurse sot them mirë jam këtu ku jam. Sepse të dalësh me një shok, të dalësh me një shoqe, duhet të jesh në komunikim e kufizuar, sepse zëri tim është karakteristik. Nuk më njohin me figurë, po më njohin nga zëri. Edhe kthejnë kokën që ku i kemi dëgjuar këtë zë? Po që më ka dhënë shumë emër, shumë famë. Pa diskutim. Ndërkohë, siç e tham edhe në fillim, kur ti hyre, me vete kishe flamuri, kishe botime ky është një shal. shalli. Ky është një shall. Unë këtë dua ta dhuroj ty. Me qënë se jemi dhe në prag të festës ditës ndërkombëtare të Romëve, që është në 8 prill. Në 8 prill. Do doja ta hapja që ta shikonim të gjithë. Po, dhe çfarë përfaqëson atëherë ky shall? Këtu kemi? Po. Babi përveç se ka përfaqësuar organizatën Disut një Albania në Shqipëri, ai ka marrë edhe një çmim që ka qenë mbreti i Romëve i të gjithë Shqipërisë. Që do të thotë që i përfaqësonte dhe ne kemi në botë në Rumani, Dorin Çoban, e kemi mbretin e Romëve që ka kurorën e Floririt. Shumë interesante, dhe ky si ritual, nuk e kishim dëgjuar. Po, dhe babi im nuk e pati këtë mundësi, mirë po im gjysh, Demir Kosturi, në 90-ën, ka shkuar në Poloni, në Varshavë. Dhe këta nuk e dinin ç'ishte abetarja. Si vinte muzika, ç'ishte flamuri, nuk po ta vesh re këtu mbrapa, ky është flamuri rom. Pamja blu tregon qiellin. Poshtë tregon tokën dhe rrota është që Romët janë në lëvizje, nuk rinë në një vend. Shumë e bukur. Simbolik shumë e këndshme. E fakt, unë me sa ditë kam marrë flamurin sot me vete. Po. Do ta shpalosim? Po. Edhe
edhe në nderim të emrit të babait tënd, Faleminderit. edhe si një omazh njëkohësisht për të. Ky është flamuri rom. Ja, ky që sapo shpjeguam, qielli, toka, edhe rrota Po. që ecën. Baba ju do ishte shumë krenar, jam e sigur që ai të sheh nga lart në këtë moment, edhe me siguri që gëzon për ty si do gëzoj gjithmonë, do ta kesh shoqërinë Sigurisht. tënd, do ta E kesh kam një shoqërinë angjëll tënd që do mbrojtës. të mbrojë pafundësisht. Edhe ti do vazhdosh të ecësh në gjurmët e tij, apo jo? Sigurisht, sigurisht. Cili është misioni yt më i parë në këtë moment? Tani pasi ka ndodhur dhe humbja e babait, ndarja e tij nga jeta. Në fakt, Dhe Rudina, duket sikur misioni yt tash më merr një tjetër kuptim apo jo? Po. Merr një peshë shumë më të madhe. organizatën e babit nuk dua ta mbyll. Dhe sot një Albania. Sigurisht unë nuk jam djalë për të bërë shumë gjëra të mëdha, mirë po komuniteti është një Duhet t'jesh patjetër djalë që të bëj gjëra të mëdha. Edhe një vajzë mund të bëjë gjëra të mëdha. komuniteti i bën që të afroj me veten dhe t'i them hajdeni këtu të mblidhemi, babi im iku si iku, tani duhet të bëjmë gjëra sepse babi im ka lënë shumë projekte në mes, shumë kontrata. Ne kemi pasur dhe një bashkëpunim me Universitetin Fanoli, ku shumë student rom dhe egyptian të cilët kishin probleme në matematik, në fizik, në anglisht, ne i paguanin, merrnin orë tutorimi nëpërmjet një projektit dhe kalonin. Kështu që ne duhet të bëhemi shumë të fortë tani, duhet të kemi shumë kurajo që të ecim përpara. Kështu është jeta, jeta është shumë gënjeshtare. Jeta ka shumë të papritura. Por që punën e babit nuk do ta lë. Edhe mua më vjen mirë që të dëgjoj kur flet kështu, ndërkohë edhe një herë të falenderoj shumë që erdhi dhe ndave historinë tënde me ne. Di që s'ishte absolutisht e lehtë, madje shumë e vështirë për të rrëfyer të gjithë ngjarjen, por ti je vajzë e fortë edhe ja, e tregove edhe sot. Faleminderit. Edhe do t'japësh forcë mamit, motrave dhe vëllait për ta kaluar gjithë bashkë këtë histori, këtë dhimbje, këtë moment kaq të vështirë. Të falenderoj shumë që ishe këtu dhe të pres prapë në studio. Faleminderit, kënaqësi shumë. Të pres sërish Engji. Engji vërtet një gazetare shumë simpatike, me cilën tashmë ju zgjoheni çdo ditë në mëngjes dhe do të vazhdoni të zgjoheni me zërin e Engjit, sepse vazhdon të jetë patjetër në programin e Aldo Morning Show në mëngjes në televizionin Klan. Falenderoj edhe një herë që ishe këtu. Faleminderit. Ne kemi publicitet, takomi pas pak.